Vajza e modhe e Safetës, qenka bërë për martesë, kaq bukur po duket pranë nënës. Safete Mustafaj është këngëtorja e mirë njuhur kosovore. Ajo, së bashku me mutrën e saj Sahiden, njihet në publik me emrin e përbashkët Mutrat Mustafa. Safetja është shumë e kërkuar nga publiku shqiptar në përdasma dhe ahingje. E tani, kur ka kaluar koha e sezonit të dasmave, Safetja ka gjetur kohë për pushime. Ajo ka zgjedhur një vend të bukur të Italisë për t'i kaluar pushimet me burrin dhe dy vajzat e saj. Nga atje, Safetja ka sjell imazhet më të bukura me vajzën e saj të modhe. Kjo e fundit, qenka rritur dhe ko ka bërë gati për martesë. E bukur dhe e veshur me shumë stil, vajza e modhe e Safetës, qenka një bukuroshe e vërtet. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.